أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في المشت الله نفلن رم vetëm prej ti ndim dhe faje kërkojmë faqja dhe mëshira, selamet dhe salavatet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e ti dhe mbi ata musliman dhe besimtar të cilët mundohen dhe hecin pas rrugës pejgamberit alaihi salatu wasallam deri ditën e kiamet. Do të mundohemi si çdo herë në pika të shkurta ti përkujtojmë fjalët e Allahut subhanahu wa taala, ti përkujtojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk ka fjalë më të përsosura dhe më të bukura për shpirtin tonë dhe për zemrën tonë sesa fjalët e Allahut dhul jalal dhe sesa fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka fjalë e cila depërton zemrën e besimtarit dhe në shpirtin e besimtarit. Çdo herë kur ki musliman dhe ki besimtar merr nga fjalët e Allahut dhe merr porosi nga libri i Allahut dhe merr porosi nga porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e që nuk e rahaton shpirtin e vet, nuk e rahaton zemrën e vet, nuk rahatohet me trupin dhe me nefsin e vet, por në përgjithësi edhe me familjen e vet. Për atë edhe kur besimtari i përkujton fjalët e Allahut, çdo herë ka me pasën dobi. Pse e themi këtë fjalë? E themi se Allahu i ka thënën vetë Muhammedit alayhi salatu wasalam. Thot të dhekir, fa inna dhikra tenfa al-mu'minin. Allahu i thot pejgamberit alayhi salatu wasalam, përkujto Muhammed, sepse përkujtimi ju ban dobi besimtarve. Edhe neve duke u nisur nga ky ajet, i përkujtojmë besimtarët, sepse me këtë përkujtim të cilat jemi mbledhur neve këtë trupim dhe këtë mezhlis, e dimi se çdo herë do të ketë besimtari dobi, mu para shkak edhe neve mundohemi dhe i tregojmë fjalët e Allahut, mundohemi dhe i sharrojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të mundohemi shpjegojmë diç për vlerën e tauhidit të Allahut dhul jalal, edhe pse kur kanë folë ulemaja për vlerën e tauhidit, s'ka mundësi neve me një tubim, sikur këtë tubim i sotit, ta rumbullaksojmë këtë temë, mirë po, nëse mundohemi dhe marim diçka për vlerën e këti të tauhidit, dhe të shofim se neve, Allahu dhul jalal, në ka dhënë një send, të cilën send nuk e kanë të tjera. Neve, në ka mbjellë Allahu dhul jalal një gjanë zemrën tonë, të cilët me miliarda njerëzi nuk e kanë. Për atë edhe, begati e madhe është, nimet i madh është, edhe dhunti e madhe është nga ana Allahu dhul jalal, që ti e ke në zemër këtë tauhid, që ti Allahu ta ka mbjellë në zemër këtë tauhid, edhe pse shpesher njerëzit nuk ja din vlerën dhe si ja din kimit. Për atë edhe neve si besimtar, neve si musliman, najherë harëm, jo najherë, po shpesher harëm si besimtar, e kemi, dhe me thonë, përqillim neve të cilët i bëjmë Allahu të ibadet, e kemi kuptu sa do pak namazin, e kemi kuptu sa do pak fjallin e pejgamberit alaihi salatu ve selam, e kemi kuptu se çka do me thonë islam, kemi kuptu se çka do me thonë njerit të jeton me vlazrit e islamit. Mirë po, shpesherë harojmë se vlera e tauhidit është e madhe për ti dhe për familjen tënde dhe edhe për shoqërinë ku jeton. Kur themi është një begati e madhe, kjo është një rahmet dhe nimet pi Allahut për ti dhe për neve, sepse të ka dashur Allahu dhe të ka mbjellë në zemër këtë tauhid. Se mos të kishë dashur Allahu, nuk të kishë mbjellë në zemër këtë tauhid. Çka po du me thonë? Se Allahu dhul jalal në ka dashur neve si popull. Po më parasish, a jemi turqeli, a jemi shqiptar. Por në ka dashur dhe në e ka dhonë këtë islam dhe në e ka dhonë këtë tauhid. Se mos në kishë dashur, dosa në kishë bo qëtër çka? Ose në kishë bo slav, e në kishë bo jahudi, e në kishë bo krishter, edhe të të ishmi në dalalet këtë dënjo dhe në dënjën tjetër. Mirë po,
se i takon vlerës e tauhidit, atëherë nuk janë kretë të tauhidit si përpaqen e tokës, edhe pse bota numron më tepër se 5 miliard. Mirë po, një 1 miliard e gjysë prej tyre janë të tauhidit. Kur themi të tauhidit, edhe ato të mirët edhe ato të këqit, pasi që e thonë fjallën La ilaha illallah, ato e kanë tauhidin në zemër. Edhe ato të cilët bambaki nuk falen non stop si për neve, edhe ato të cilët bambaki kanë gabime më shumë se ne, por pasi që e ka këtë fjallë të madhe, e ka këtë fjallë të tauhidit, ajo është në rrethin e islamit, ajo është vllai jot musliman, por ndoshta ka bo gjunahe ma te për se sa ti, mirë po nuk është jahudi edhe nuk është krishter dhe nuk është mushrik, por është numetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë çka nga ki umet i 1 miliard e gjyshve, edhe ti si vëlla musliman i këti veni ki hisen këtë tauhid. Edhe ti e ke hisen e Allahu dhu gjelal, edhe ti e njeson Allahu nja, si kurse ka njesu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse sot umeti islam jeton me një jetë të parahashme, ndoshta edhe jo të këndshme, por besimtarët, por edhe gjithë njerëzimi kanë nevojë. Kanë nevojë për me njoftën krijuesin e tyre. Kanë nevojë për me njoftën Allahun subhanu ve taala. Mirë po, me njohjen e krijuesit të tyre duhet ta njohmi edhe njeriun e përsosur, edhe çka vulën e pejgamberisë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Tauhidin e Allahun subhanu ve taala dhe në Islamin si fejtë tonë, edhe Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, si pengambert, është themeli i arritjes e knasis dhe misis e Allahu dhe gjelal, dhe është shkala e shpëtimit dhe siguris në dunja edhe në ahiret. Si kur që neve në thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhepse Allahu dhe gjelal në shumë ajete kuranore, neve në mëson për këtë tauhid, në mëson për këtë islam, në mëson për këtë kuran, edhe në mësën për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Pra ato të cilët e kanë njësu Allahu nja dhe e kanë njoftën krijuesin e tyre, dhe ato vazhdimisht kanë thonë se Zoti jonë është Allahu, ato edhe qëndruhen, kanë qëndruhen këtë fjallë, atyre Allahu dhul gjelal dhe të jep mizhde dënja dhe dhe të jep mizhde dhe përgzime në ditën e kiamit. Thotë Allahu dhul gjelal, innen ledhine kalu Rabbun Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Fat Allahu subhanahu wa ta'ala na suratul fusilat ayati 30 innal ladhina qalu rabbuna Allah, ato te cilat vazhdimisht e kan njesu Allahu nja, domethan tauhidin Allahu dhe xhelal, dhe kan thon zoti jon es Allahu, thumma istaqamu, pastaj qendron kët fjal, ja dhanë besën Allahu dhul gjelal dhe nuk u luhatën. Kjo fjala shumë e madhe për me kuptu. Nuk është vetëm se shkëleshkot të thot e njeri ju, Zotë jem është Allahu. Tu ishtë Zotë jem është Allahu edhe të vazhdojsh jetën, sikur se nuk thot Allahu, është problem. Tu ishtë Zotë jem është Allahu dhe të vazhdojsh jetën, mund ashtu si e kanë vazhdu njerëzit tjerë të cilët nuk i takojnë kësaj feje dhe nuk e kanë të mbjellë këtë tauhidin, është problem. Atëherë çka thon mes të kamu edhe qëndron këtë fjalë, besnik deri në momentet e fundit. Allahu dhe gjelal pasaj dhe të tanazzalu alejhimul melaike alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Pasi që ti ke jetu me këtë fjalë, edhe ka ardhë momenti që me këtë fjalë ti ja dorëzon shpirtin Allahu dhe gjelal, edhe ke qëndru besnik në dunja, do të qesh i fort edhe do të qëndrësh besnik edhe natën e parë të vorit, kur hiç pashype edhe i miri edhe i keqi, edhe besimtari edhe jo besimtari, edhe i bardhi edhe i ziu, kanë me dhonën dhe kanë me i dhonë sual Allahun dhe gjelal, kur neve do të pyetemi dhe do të bohemi sual natën e vorit. Atëherë çka të të nëzëru alejhimul melaike, këtyre njerëzive Allahu ju zbet melaqe, cilët njerëzi, ata të cilët e kanë pasën tauhidin Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe ju thojnë alla të khafu wa la tahzanu, mos u frigoni ju, as mos u dëshproni, do më thonë ju jep mizhde, do më thonë ardhja e këtyre melaqeve për këto të cilët e kanë pasën këtë tauhid dhe kanë jetu me këtë tauhid, edhe Allahu dhul gjelal ja kanë dhënë shpirtin me këtë tauhid, të të nëzëllu alihimul melaike, zbresin melaqe të këta njerës, edhe ju thojnë mos u friksoni, edhe mos